Lajmet e ditës në këtë të premte, ku normalisht një pjesë e vëmendjes edhe njëherë ka qenë në verit vendit aty ku kanë dalë për vizit dy ministrat e qeverisë Kurti një ditë pas konfiskimit të pronave të tashmë kryet terroristit Milan Radojqeq. Dhe kanë qenë pikrish ministri punëve të branshme të Kosovës Gjelal Sfesla që ka arritur në vilën e sekuestruar të Milan Radojqeqit për skaj licenit të ujmanit në veri. Bashkë me Sfeslen ka qenë edhe Ministria e Drejtësisë, Albilena Haxhiu, e cila njëkohësisht ka njoftuar edhe njëherë për nisjen e zbatimit të urdhrit ndalues për konfiskimin e pasurisë paluajtshme në rastin Banjska. Agjencia ka filluar identifikimin e pasurive të përmendura në urdhrin e si përmendur duke përfshirë edhe vilën e cila konsiderohet të ketë qenë e krye kriminalit Milan Radojqeq tek liçeni i Ujmanit në Zubin Potok dhe pasuritë e tjera në përputhje me ligjin për administrimin e pasurisë sekuestruar dhe të konfiskuar si dhe me urdhrin e gjykatës. Kishte shkruar Ministria e Drejtësisë Albilena Haxhiu një ditë më parë në Facebook, e ndërkohë sot ajo bashkë me Sfeslen kanë qëndruar për këtë vizit, ku ndër të tjera është thënë se kanë vendosur edhe kamerat e sigurisë.